Dragan Stojkovic ka folur në konferencë për shtyp parandeshjes që Serbia do të luajë në tokën shqiptare. Trajneri serb vlerësoi disa lojtarë të kombëtares shqiptare ndërsa tregoi fokusin te fitoria. Tekniku serb bëri të ditur se nuk ka dilema aktualisht nëse gjendja e lojtarëve do të jetë e njëjta. Stojkovic deklaroi në konferencë për shtyp: "Me të vërtetë mendoj që për atë që është luajtur në Europian e kanë merituar. Kanë agresivitetin në fushë, për atë arsye ta gjejmë ne një zgjidhje. Kam thënë për lojtarë që janë me kualitet si Strakosha, është i shkëlqyer, Gjimshiti e tjerë, ata që duhet të dinë lojtarët tonë kemi përcjell. Në video i kanë parë informatat e sakta. Besoj dhe ato të njëjtat përgatitje si puna jonë i kanë bërë. Sa i përket rezultatit, nuk llogaris asgjë, do të fitojmë aq pikë sa meritojmë dhe kemi ardhur në Tiranë për fitore dhe jo për barazim. Kemi bërë çmos vetëm për fitoren. Nuk po mendoj në temën e marrëdhënies mes Shqipërisë dhe Serbisë. Jam i kënaqur me lojtarët si janë sjellë në fushë. Do të presim edhe stërvitjen. Nëse do të jetë gjithçka në rregull, formacioni do të jetë ai që kam unë në kokë, u shpreh Stojkovic.